Jemi në prag të nisjes së stinës së reshjeve dhe diga Dara Xhatit ka rikthyer rrezikun e përmbytjeve në zonë. Para pak muajsh u investua në mënyrë emergjente në një pjesë të argjinaturës së Dara Xhatit në njësinë administrative të Dajçit, ndërkohë që një pjesë tjetër vijon të jetë shëmbur nga uji dhe dal ngadal po rrezikon që të shëmbet e gjitha. Në këtë argjinatur janë investuar afro 200 milion lek, por në vetëm pak vite uji ka dëmtuar në shumë pjesë. Kjo pikë është më e rëndësishme në zonën e Nën Shkodrës për të parandaluar rrezikun e përmbytjeve, pasi këtu përqendrohet përplasja e parë dhe më rënda e ujrave të bunës me brigjet e Dajçit. Shpërthimi i saj në përmbytjet e vitit 2010-11 do të pasohej me përmbytjen e të gjithë asaj zone, përfshirë edhe Trushin ku uji arriti në lartësinë mbi 2 metra. Njësia administrative Dajçit është një ndër zonat më të prekura të përmbytjeve gjatë viteve 2010-11, duke patur kështu frikën e herpashershme të mundësisë së përmbytjeve.